while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Përshëndetje, mirë se vini në videon e radhës. Kjo është një nga ditët më të bukura të jetës time. Më në fund kam ardhur në vendin që kam dashur për shumë vite të vi. Kam kërkuar në internet shumë kohë më parë, kam mësuar në gjeografi. Jam në ishullin e Sazanit, i cili është ishulli më i madh në Republikën e Shqipërisë, është pjesa më perëndimore e Shqipërisë. Lartësia maksimale është 342 metra mbi nivelin e detit. Ka rreth 11 lloje të ndryshme zvaranikësh, prej të cilës diku 6 janë shumë të rrallë. Këtë informacion e kam lexuar shumë herë në internet dhe kam memorizuar. Është një nga vendet më të bukura në Shqipëri. Na duhet të blenim një bilet për të futur këtu, është rreth 200 lekë të reja ose 2000 lekë të vjetra, cila është taksë bashkisë, dhe tani kemi vetëm gjysmë ore për të bërë plazh, siç e shikoni ka shumë njerëz.
janë koha shumë nxehtë dhe për ata që nuk e dinë, këtu ka shumë bunkier dhe janë në anën tjetër. Gjithashtu ka edhe shumë ndërtesa, prej të cilave njëra është një shkollë, ka ndërtesa banimi, ka ndërtesa ushtarake, ka shumë. Mirë, të ju qenë nga anën tjetër, që të shikoni dhe pak portin se ku ndalëm për momenti. Ja, një sekundë. Nuk e keni denë se sa i lumtur jam. Kam qenë në kafene në vitin, mendoj 2015, kur lexova në lajme që ishulli i Sazanit u hap për herë të parë për të vizituar nga turistët, sepse më parë nuk lejohej që ishulli të vizitohej. Dhe qatë herë kam dashur të vi, por nuk mu dha mundësia, vetëm këtë vit. Atëherë do t'ju tregoj tani me video ndërtesat, banimet e më pashme, si dhe shumë bunkier që do t'i shikoni tani. Ok, kemi disa bunkier këtu. Ndërtesat janë atje lartë. Ja. Ja dhe porti ku ne ndalëm. Doja t'ju tregoj tani. Unë dija që në fillim ishte vetëm një varkë që sillte të turist këtu, por tani janë hapur rreth 3 ose 4 të tjera. Ja, aty ndalëm ne, ajo është varka jonë. Anija vogël. Ok. Mirë, koha është e limituar dhe kështu do shijoj maksimumin e këtë ishull. Do futem të bëj not tani dhe do të shihemi pas pak. Dhe kjo është një nga shpiket më të mira këto këpucët, sepse plazhi është zallor dhe nuk ka fare rër të vrasin shumë këmbët. Po iki atje me argitën që cila po zgjedh një gur tani për ta marrë me vete. Nuk e kemi provuar akoma ujin se si është. Është i nxehtë. Koha është shumë e nxehtë, kështu që besoj do jetë i nxehtë. Mirë, mund ta kemi vetëm gjysmë ore, kështu që po ikim. Më pak se gjysmë ore tani. Do ju vendos këtu. Shpresoj të filmoj. Shpresoj të filmoj. Dhe do shihemi pas pak. But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Për rreth 10 minuta. Koha është siç e thashë limituar dhe 10 minuta kaluan në fakt si 10 sekonda. Po ju tregoj më shumë portin. Këtu ka disa anije të vjetra, dhe këtu disa të tjera, një furgon i prishur. Ja dhe kemi makinë tjetër, e cila është një vinç. Vinç. Morëm një tur me bark, e të cilën mund ta merrni në portin e Florës, ka disa të tjela si që thash pak më parë. Ajo që morëm ne ishte 15.000 lek të vjetra dhe plus 200 lek që është hyrja, 2.000 lek të vjetra që është hyrja këtu për në ishull, si tip takse. Turi filloj në orën 10 fix, 10.1 qerek, diçka tjilë, dhe do të mbaroj në orën 5 të pas ditës. Kështu që nga ora 10 deri në orën 5 do jemi me këtë tur dhe ja vlen. Ok, po ja afrohemi disa ndërtesave, nuk e di se deri në çfarë pike mund të vazhdojmë. Te uta, kjo është turi që ne donim të merrnim pak më parë, por ishte i pronotuar i tëri. Këto, me sa duket, janë shina treni, shina vagonash, për të qenë më shumë i sartë, që transportonin mallra, me sa duket. Okej, aty ka një port dhe besoj se nuk mund të shkoj më tej, por diku këtej është një shkollë, dhe ka vetëm disa njerëz në gjithë Shqipërinë që kanë lindur në këtë ishull, dhe në kartën e tyre të identitetit e ka të shkruar dhe lindja Sazan. Mrekulli, shumë e veçantë. Okej.
Për ata që nuk e din, Shqipëria ka shumë ishuj në fakt. Ky është ishuj më i madh, një ishuj tjetër i cili ndodhet po në Vlorë, dhe është një nga të preferuarit e mi, quhet ishuji i Zvërnecit. Është një ishuj goxha i vogël, por ka shumë pisha, është dhe atje dhe një manastir i vjetër shumë, si dhe një, një kishë. Kam qenë aty para 2 vitesh, në fakt Facebooku, nëse dini opcionin Memories, kujtimet, ndori sot që unë 2 vite më parë kisha qenë në Vlorë, dhe 2 vite më parë unë kisha bërë një fotografi të ishullit të Sazanit, dhe djelit e cili po përëndonte, dhe eksaktësisht 2 vite më pas, unë jam në ishullin e Sazanit. Është një mrekulli, nuk ja kemi një detë se sa shumë, shumë kam dashur të vi këtu. Ëndrat bëhen realitet. Okej. Okay. Do të doja shumë të rija edhe një të pak një orë këtu. Ujë është shumë shumë i ngrohtë, por ka një problem të vogël sepse në momentin që futesh në ujë është shumë i thellë. Mund të notosh normal. Unë ti para shumë të notoj, por nëse është në tetë, atëherë jo dhe shumë. Dhe 2x2 metra ose 3 metra mund të jetë i cekët ose normalisht, pas taj thellohet shumë. Thjesht ta keni parasysh. Mrekulli. Okej, okay, mirë. Tani, video tjetër ndoshta do tjetë në Varkë. Do t'i drejtojemi shpellës, mendoj që quhet Haxhi Alis, e cila ndodhet në gatishmën e Karaburunit. Pas kësaj shpele do të shkojmë në një nga plazhet e Karaburunit, ku do të qëndrojmë atje deri në orën 5. Mirë, do të shihemi pas pak. Ciao. Okej, okay, tani po largohemi nga ishulli i Sazanit. Gjysmori ishte shumë pak, si thuar Gjida. Gjysmori ishte tmerrësisht shumë pak. Shumë pak. Por do të kthehemi. Por do të kthehemi përsëri. Tani po shtojmë anisa është hapur çanta. Tani do të shkojmë për 40 minuta do të arrijmë një plazh tjetër, i cili është në gatishmën e Karaburunit, dhe atje do të dalim më shumë. A rregull do e marr dhe ju vaje. Mirë, paçim, ciao. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to. Pas rreth një ore me Anie, tani jemi me në fund në një plazh tjetër. Nuk e di si e ka emrin, por jemi në gatishullin e Karaburun. Uji këtu është shumë i ftohtë, nuk e di pse, por në Sazani ishte jashtëzakonisht i ngrohtë. Po pushojmë në njën e këtyre pemëve. Këtu. Është një plazh i izoluar, shumica njerëzve vinë me Anie. Do të rim këtu 3 orë në këtë plazh dhe pastaj do të largohemi, por ti është diku atje në horizont. Uji është shumë i pastër. Plazhi është zallor me gur dhe këto kanë qenë të mrekullueshme për këtë rast.
Dhe kaq për momentin asgjë tjetër, tani unë do të ha diçka dhe do të flasim pas pak. Okej, tani sa po zbritëm, jemi në port. Ishte pak e lodhshme, ora është rreth 6 apo jo? 6:24 minuta. Ishim te ishu i Sazanit ai në horizont. Ai atje. Po. Okej, ky ishte edhe vlogu për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po klikoni dhe like, nëse dëshironi të shikoni videot e tjera, klikoni subscribe sepse së shpejti do të publikoj disa video. Shihemi në videon tjetër. Mirupafshim nga Vlora. I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know.